Një ngjarje e rëndë është shënuar mes ditën e kësaj të diele pranë zonës së liçenit artificial. Efektivi i forcave të ndërhyrjes së shpejtë vritet aksidentalisht me armën e shërbimit nga djali i tij i mitur. Roland Biceri ishte duke luajtur bilardo me një shokun e tij pak metra larg banesës. Çantën e dorës ku ndodhej edhe pistoleta e kishte lënë në karrike. Në një moment, djali 7-vjeçar ka marrë atë dhe ka qelluar një herë të vetme. Plumbi ka kapur në qafë babain e tij, efektivin 39-vjeçar. Mësohet se skema e ngjarjes është fiksuar nga kamerat e sigurisë së bilardos, të cilat janë duke u kqyrur nga grupi hetimor. Në komisariat u shoqërua shoku me të cilin ndodhej Roland Biceri për të dëshmuar rreth mënyrës se si ndodhi ngjarja. Dëshmitarët okular ishin edhe tre persona të tjerë, të cilët ndodheshin aty. Nga ngjarja nuk pati persona të tjerë të lënduar.